Kryetari i Komunës së Ferisë Ajtaki Maliu ditë vetë fundit ka pranuar një vendim nga gjykata themelore në Ferisë i përmes cilit kërkohet kthimi në vendin e punës drejtori qendrës kryesore të mjekësisë familjare të drejtorit të shkarkuar nga qeverisja e kaluar Aslan Bajramit. Kryetari Aliu ka njoftuar për vendimin cilin përkundër drejtës procedurale për të ushtruar mjetjer zakonshëm juridik përkitasi me këtë konkluzion. Nuk do të bëjë një gjë të tillë. Kjo për shkak të instalimit të një kulture të re qeverisëse me qëllim kursimit paras publike në procedura të stërzgjatura gjyqësore para ndalimit të shkaktimit të humbjeve financiare nga kompensimet e palës fituese, mos kontestimit pa bazë të vendimeve gjyqësore si dhe respektimit të plotë të ligjit dhe vendimit të organeve të drejtësisë. Mësohet se ky vendim i kryetarit Aliu gjej mbështetjen edhe tek ekzekutivit komunal si dhe paraqet përmbushje zotimit të tij në raport me vendimet e organeve të drejtësisë sipas arsyeve të lartësuara. Komuna e Ferizajt është e interesuar të triumfoj drejtësia për secilën palë, pa qenë pjesë aktive kjo e fundit e stërgjatjes së panevojshme të procedurës gjyqësore.